Ja, ku jemi, më Po kishte shijoj marrë shumë të madhe këngët. shumë për Pink, Po shijoj në fa, edhe është një për akme më Family bukur atësa Portrait. edhe me tematikë edhe me mesaj shumë të fortë edhe. Shumë. Kanë qenë kohë shumë bukra kur dëgjoja këto produksionet. Jo këtë këngë veçanërisht, se kjo ka çik tem delikate, është pak kështu. Përveç se emocionale, ka një metaforë të fortë për raportet brenda familjes. Por në përgjithësi, ato çfarë ka sjell Pink në atë periudhë, Dhe në të tila. janë gjëra që kanë mbetur në që kanë, si më thënë, formuar karrierën e E saj në shumë muzikë, vërtet. pavarësisht çka bërë më vonë ose më parë. Gjitha rikthehen te ato këngë, te ato produksione që e ka sjellë në atë moment. Është një periudhë bosht E për vërtet. artistët në përgjithësi. Tani ne ishim Me në që jemi të Girocaster. artistët. Me që jemi tek artistët, me që në Girocaster ishim, ku do shkojmë ne tani? Aha, tani do bredhim pak në përbotëse. Mirë që Shqipërinë e kemi kështu tonën edhe her pas here. Tani do të shkojmë në Gjermani, do të shkojmë në Köln, sepse atje na pret një instrumentiste, një violoncelliste. I themi mirëmëngjes nga Skype-i Jola Shkodranit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhe në program, edhe kështu me Mirë të ju teknologji. gjitha, nga Si je ti? dalë. Mirë falemnderit, mirë falurime për emisionin. Oh, faleminderit shumë se ti je e para pas kaq kohësh në Shumë na program. thua. Po. Me qënë se ne kemi kështu premier bashkë. Jola, Po. si është kjo kohë në Gjermani? Jo vetëm si është moti, do me thëmë, po si janë këto kohë të turbullta për të gjithë? Si ke jetuar ti? Tani është pak më ndryshe. Kalojmë pas 2020-s, tash i ka filluar pak vrulli ku gjithë po bëjmë koncerte që nuk kemi bërë në 2020-n dhe në 2021-shën fillimin se deri këtu deri në qershor nuk kishte asnjë lloj aktiviteti, kështu që nga vera e tutje tash janë mbledhur gjithë stoku i koncerteve, le të themi. Është pak më mirë, megjithatë flitet që gjithsesi do ketë ndoshta edhe një mbyllje të vogël tjetër, sepse numrat janë rritur, kështu që një periudhë e vështirë për gjithë artistët, për gjithë muzikantët. Si ishte përjetimi atë vit, ato vite, se janë bërë vite tashmë, që ishte kjo shkëputja nga kontakti me njerëzit, se një artist këtë ka shumë të rëndësishme, që gjithë punën që ai zhvillon edhe përkushtimin e pasionin që ka me muzikën, ta ndajë me njerëzit, po ta marrë dhe energjinë direkt aty në studio, në koncert, në skenë. Po, i vështirë, shumë i vështirë, gjëja më e vështirë sigurisht ka qenë fakti që ti nuk kisha asnjë lloj perspektive fillimisht kur nuk dihesh asgjë çfarë do ndodhte. Dhe të krijon një boshllik kështu në jetën e një muzikanti, në një artisti të skenës. Megjithatë, për mua personalisht ka qenë edhe një periudhë reflektimi, ka qenë një periudhë ku më në fund kam pasur kohë të bëj pak projektet e mia që në jetën normale para koronës, para pandemisë nuk kam pasur kohë, kështu që ka pasur të mira dhe sqiet e veta. Gjithsesi shpreson që tash të rifillojnë gjërat edhe ne të gjithë Shpresoj kemi që muzikë. mos na ndajnë më me skenën dhe me publikun. Të paktën këtë, do shikojmë se do vijojnë gjërat. Megjithatë unë mendoj që secili prej ne ka pasur një periudhë gjatë që më në fund ka pasur kohë të bëj projektet e veta, të ketë kohë që ketë kohë me pak fjalë, Si u domethënë që të fo... mirë. Në qëfar mënyre unë bajte, le themi se, është edhe kjo pjesë emocionale, dhe mos për artistin, si unë bajte e fort në atë moment, se the që je munduar të bësh produksionet tjera, një projekt që ti ke pasur, e s'ke gjetur kohën, ku e hodhe gjitha të dëshirën, pasionin që kishit për të interpretuar në skenë, për të cilë diçka më produktive dhe më të bukur, se sa të mbyllesh në vetvete dhe thuash, okej, do përshtatem me situatën. Sigurisht forcën e parë unë kam përveç se performoj unë edhe jap mësim, kështu që forcën e parë sigurisht e kam ndier dhe studentët e mi që më është dashur të jem edhe motivuese dhe të kem një
kem një tim dhe më thënë gjatë gjithë kohës me humor të mirë, që edhe ata tim të rrinin të motivuar dhe studionin, dhe për më tepër, përveç kësaj, forcën tjetër siguri gjithmonë e gjen tek puna, tek studimi, unë them gjithmonë ne muzikantët, gjithjetën kemi kaluar në pandemi dhe në këto vënde, sepse ne gjithmonë rrim shumë në shtëpi dhe të studiojmë, që nuk ka pasur një ndryshim shumë të madh, dhe e kam parë me optimizëm. E kam parë me optimizëm që gjërat do vazhdojnë dhe që ndoshta ti ishte një pjesë, ti ishte një kohë reflektimi për mua dhe ndoshta edhe për shumë ne, sepse nuk besova në asnjë moment që do ishte gjithmonë ashtu, kështu që optimizmi. Më pëlqeu shumë pjesa e studimit, se unë vëre që pas te është një legjio me partitura dhe e kuptoj këtë pjesën, që muzikantët janë gjithmonë student gjithë jetës. Edhe ti, edhe besoj që ju e keni këtë raportin, që jeni gjithmonë duke studiuar, duke u përmirësuar, duke kërkuar më shumë tek vetja. Asnjëherë s'është mjaftueshëm, është sporti mëngjesit, them unë. Dhe më pëlqeu shumë fakt legjio pas edhe ajo partitura dhe më dha ndjesin, më dha atë ndjesi pikërisht. Jola, po kjo perspektiva tjetër çfarë të jep? Përveç se siç tha Endri, je një student i përjetshëm në këtë profesion, po të mësosh dikë tjetër siç janë në këtë rast studentët e tu. Çfarë si është ndjesia? Çfarë të ofron në raport me atë që bën, që jep tjetrit, ndoshta edhe që merr prej studentëve të tu? Unë mendoj, më jep shumë dashuri, mendoj që kryej një mision me këtë gjë, më thon në thonjza, sepse e kam shumë të rëndësishme që dashurinë që unë kam për muzikën që t'ja jap sikur ata thjesht mësojnë, ta duan muzikën, për mua kjo është e mjaftueshme, pasaj çfarë ndodh në të ardhmen, mendoj që secili ka në dorë vetë. Kjo është gjëja më e rëndësishme, domethënë që t'i jap këtë gjën që unë dua kaq shumë. Unë e shikoj pak profesionin tonë dhe si një mision, si muzikante klasike me një background klasik që jam. Jemi pak si ato arkeologët që mbajmë atë muzikën e vjetër edhe duhet ta mbajmë ditë në ditët e sotshme akoma gjallë edhe që tjetë akoma interesante edhe në kohën e internetit, Instagramit edhe këto. Dhe ne keni ndjerë dhe ju këtë presionin, e? Në një farë mënyre, nuk është presion, po që është thjesht një tjetër. Dhe ti je pak jashtë mode kur thua që unë luaj Bache dhe unë luaj Mozart dhe po që unë mendoj që është diçka që gjithmonë do t'i rezistoj kohës dhe detyra ime të paktën në si më dhëni, po se edhe si performuese është që ta mbaj këtë muzikën e vjetër, ta mbaj akoma gjallë, domethënë, kështu që shpresoj që t'ja arrij këtë. Edhe njerëzit të ndjejnë, domethënë, nga energjia ime, si në skenës, po edhe si kur unë japë mësim. Kam një pyetje, mos arro atë që do pyesi, se në raport me studentët kam një pyetje, Jola, a të ka qëlluar të kesh një studente shqiptar? Po, më ka qëlluar dhe ka qënë shumë bukur që mund t'jepe mësim edhe shqipë, se sigurisht unë jam larguar prej shumë kohë është të shikë, që më mungon paka pjesa Shqipëritë, me gjithë jam shumë afër Tiranës, Shqipëritës, jam shumë shpesh atje, por po, kam pasur. Unë fakt duhet bëj një pyetje tjetër, duke qenë se edhe e ke përjetuar në Shqipëri, a është interesi ndoshta për muzikën atje pak më i madhë, në çfarë sensi? A shtyen prindrit, t'i drejtojnë dhe t'i kanalizojnë fëmijët atje në Gjermani tek muzika, tek arti, tek e bukura, dhe e kanë kthyer këtë si tradit pavarësisht në azjedha pa jo fëmija që të bëhet një muzikant ose të bëhet një instrumentist? Po, pa tjetër që po. Kjo është një ndryshimi madhë me Shqipërin. Jo se në Shqipërin nuk ka fëmijë dhe prindër që i shtynë dhe duan që të bëjnë shumë kurse, të bëjnë, ne jemi, unë të them, mendoj që ne shqiptarët jemi popull shumë kurios, kështu që na pëlqen gjithmonë që të mësojmë gjëra të reja, po sigurisht që këtu është një kulturë tjetër shumë vjeçare, një traditë gjatë që kjo i bën që secili nga fëmijët këtu patjetër të mëson një instrument, bën
bën kurset ndryshme që kanë lidhen me artin dhe kulturën, është pak më ndryshe se sa në Shqipëri është, besoj unë, në aspekt. A mendon, se është pyetje ndoshta, a mendon që duhet bërë dhe në Shqipëri pikërisht kjo lidhja e tillë? Kjo e mësuarit që të rritesh edhe në art, ë? Pa tjetër që e mendoj dhe pra tjetër që e shpresoj që të ndodhi, po unë kam kolegë shumë të mirë që janë në Shqipëri dhe unë mendoj që kanë një frymë shumë të mirë të rinjve të gjeneratës time që duan ta bëjnë këtë gjë. Dhe në një moment mendoj që shumë shpejt do ndodhi kjo gjë edhe në Shqipëri. Më thënë, unë dua ta shikoj me optimizëm dhe shpresoj shumë që të ndodhi, sepse arti dhe kultura dhe muzika nuk është vetëm diçka që ti bën për qejf, po është diçka që të pasuron shpirtin dhe kur të pasurohet shpirti, pasurohet edhe mendja, kështu që do bëjmë njerëz më të bukur, mirë mendoj. Është shumë e vërtetë. Duke qenë se jeni instrumentiste klasike dhe gjithë formimi juaj është përqendruar pikërisht këto emra klasik të rëndësishëm, luan Bach, luan Mozart, po si është ai momenti kur luan shqip? Kur luan një pjesë shqiptare, ose kur mundosh të mësosh edhe nxënësve të tu një pjesë shqiptare, a ka ndodhur që ta bësh këtë gjë? Po, më ka ndodhur, për mua është shumë e rëndësishme, unë në çdo koncert timin gjithmonë luaj në fund koncertit e kam një pjesë shqip, dhe e kam një pjesë shqiptare, dhe më pyesin se këtu ka gjithmonë një bashkëbisedim me publikun mbas se ti bën një koncert. Pyesin gjithmonë shumë të kuriozuar për muzikën shqiptare. Fatkeqësisht ne nuk është se kemi mjaftueshëm shumë material. E vërtet. Shumë e vërtet. Të notuar që për mua ka qenë në një nga projektet që kam bërë dhe siç folëm në kohën e pandemisë, ka qenë shumë e rëndësishme që të bëj diçka shqip për faktin që përveç se dua ta promovoj kulturën shqiptare këtu dhe muzikën shqip, se ne kemi muzikë shumë të bukur. Nuk mendoj që është vetëm e rëndësishme për Shqipërinë, por edhe për trashëgiminë kulturore të Evropës, edhe këta janë shumë të interesuar që nga këndet të kenë, të dëgjojnë muzik të ndryshme. Dhe fatkesisht ne ka shumë pak gjëra të shkura që do të duhet, më të mua më dashur të kërkoj që të adaptoj. Unë kam bërë dy këngë që për violoncel dhe piano, që kam pasur shumë fat që punoj me kompozitorin Edmond Zhulali, dhe ai ka bërë një transkriptim të dy pjesë të dy këngëve shqip që unë mund t'i luaja me piano, sepse si instrumentist nuk mund t'i bësh dot gjitha, duhet patjetër që ti kesh të kesh edhe bashkëpunëtor të mirë, kështu që po, është shumë e rëndësishme për mua, kështu që shpresoj që ta vazhdoj të kem mundësi të ta vazhdoj dot këtë projekt. Shumë që të mund t'i luaj sa më tepër, domethënë disa pjesë shqip. Në fakt kjo është shumë interesante se gjithë artistët që marrin një formim këtu në Shqipëri dhe pastaj vendosin të marrin një formim pak më zeruar ose ndoshta më zeruar diku jashtë, në momentin që sjellin kulturën e tyre, një pjesë shqiptare dhe luajnë për një publik ndoshta që nuk flasin gjuhën tonë, por i flet tingulli, është momenti më i bukur. Dhe ndihesh jo vetëm jo pjesa e krenarisë më shumë, po është fakti që ti prezanton diçka të re. Pra ti si artist po i prezanton diçka të re një komuniteti i cili i pëlqen apo si pëlqen, po zakonisht janë gjithmonë janë ata që i pëlqejnë dhe duan akoma më shumë. A e ke ndjerë këtë nevojën që ndoshta edhe komuniteti ku ti luan edhe skena publikut ku ti interpreton ka dashur prap, ka dashur muzikë shqiptare akoma më shumë? Po, pa tjetër, se që thash më përpara, më kam pyetur gjithmonë të kuriozuar dhe kam dashur gjithmonë që unë të luaj pjesë të ndryshme, unë kam pasur 2-3 gjëra që i luaja gjithmonë, domethënë, dhe tani thjesht dua ta pasuroj sepse ka një interes shumë të madh ndaj muzikës, po që në një farë mënyrë është edhe pjesë e individualitetit tim edhe unë mendoj që nuk mund të luaj dot Bach aq bukur sa që mund të luaj dot muzikë shqip, një lloj si të flasësh gjuhën, si që flasë shqip nuk flasë do të ashtë mirë gjermanisht, dhe më të nështë, pa tjetër që po. Ka një interes shumë të dhe mendoj që do në të ardhmen do të zhvillohet edhe më tepër. A ka ndodhur Jol që të kërkojnë një kolegu ytë instrumentist që nuk është shqiptar, që të marrë një pjesë që ke luajtur ti shqiptare dhe ta luaj, ta bëj pjesë e repertorit të vetë?
Po, më ka ndodhur, po nuk është se janë, nuk është se janë pjesë që si temi janë, që luan shumë shpesh, dhe më thënë. Mm-hmm. Po, më ka ndodhur, ka disa pjesë shumë të bukura, ne kemi muzikë mrekullueshme, sidomos këngët, se muzika që ne kemi dhe instrumentale vjen nga folku, vjen nga notat e këngëve folkloristike, kështu që janë shumë bukura, po më ka ndodhur. Ka rën, pa diskutim që prej kohës, tashmë ka rën ai miti ose ajo barriera që artistët nuk kanë më këmbësi, nuk kanë më pasaport, nuk ka rëndësi nga vjen kush je, dhe pa diskutim që nëse ke talent ti do gjendesh kudo, ama ndoshta ka një qasje të ndryshme me mentalitete ose mendësi të ndryshme artistike. Si e gjendur ti prej kaq kohësh në një rreth artistësh që nuk janë, le të themi, gjeografikisht të tut, pra nuk, ti nuk rrethohesh vetëm me shqiptar. Çfarë mendësi e kanë ata dhe si e kanë ata këtë sjellje në qasjen artistike me kolegun, me tjetrin, që nuk është i ngjashme, po themi? Është thjesht një ndjesi e bukur që ne vim të gjithë nga, unë kam studiuar në universitetet ku kam studiuar, ka pasur gjithmonë njerëz nga vendet nga më të ndryshme, plus edhe me njerëz që unë bashkëpunoj gjithmonë. Unë nuk e shikoj si një gjë të jashtëzakonshme këtë. Unë e shikoj si një gjë normale, është pjesë na bën kjo do gjërat e vogla na bëjnë neve një çik më të ndryshëm nga njëri tjetri, gjuha, muzika që mund ta kemi ndryshe dhe që mund të inspirohemi dhe të mësojmë nga njëri tjetri, po nuk e shikoj këtë, nuk e shikoj do dallimin kaq të madh. Mm-hmm. Unë gjithmonë nuk shikoj në dallim, mendoj që gjithë jemi jemi artist në fund ditës. Jemi artist, se kanë flasë me gjuhën e muzikës, nuk ka shumë lidhe nga ti vjen. Më thënë, përveç gjuhës edhe si që tashmë për para. Na të rego pak më shumë për projektin, për cilë të këngët shqiptare me piano, si erdi, këptoj që ndoshta dhe interesi ka qenë një madhë, po si ishte ai momenti? Momenti punës, diçka ishte vështirë, se edhe partitura ishte vështirë të gjithë, varet se si duhet përshtatur. Produksioni fundit, si që thash, më thënë, ka ndodhën atë kohën e pandemisë, por më në fund kisha kohë që të merresha dhe zgjodha disa këngë që mua më kanë përndjekur gjithë jetës time që i kam pasur, i kam kënduar me shumë dëshirë, kam qenë me miqtë e mi ose i kam dëgjuar me shumë dëshirë. Nota kam kërkuar, kam bërë një lumtim shumë gjatë për të parë, domethënë nga gjitha llojet e muzikës folkloristike, çfarë më pëlqen, çfarë mund të përshtatesh instrumentit tim. Dhe siç e thartë më sipër, domethënë pata dhe fatin shumë të madh që të punoja me kompozitorin Evon Xholali, po ashtu me pianistën time dhe mikeshën time Mirela Xholali që studion gjithashtu këtu. Ne luam shumë shpesh koncertet të dyja, kështu që kjo është projekti jonë i radhës, donim të regjistronim 2 ose 3 këngë, që ti kishim material për ndoshta për një koncert vetën Shqip së shpejti. A ishte e vështirë të zgjidhe vetëm 2 ose 3 këngë nga gjitha të materiali që ne kemi? Jo, nuk është shumë e vështirë, sepse unë kam zgjedhur ato këngë që unë i kam më shumë qesë, mm-hmm. dhe taj në mbrëmjen që ne, në koncertet që ne luajmë, janë më shumë se sa 2 ose 3 këngë, kështu që ka mundësi që ti luaj ose ti këndoj me violoncel të gjitha ato që unë kam qef. Kështu që na jepet mundësia kudo. Edhe ne do luajmë pikërisht ato që ju keni luajtur të dyja bashkë me Mirelën tani, sapo të ndahemi bashkë. Të falenderojmë shumë për këtë lidhje që patëm, Jola, edhe të urojmë shumë suksese në gjithçka që bën edhe mbi të gjitha frymëzim për të bërë gjithçka që ka lidhje me ato që tashmë është jo vetëm profesioni, po jeta jote. Muzika. Faleminderit shumë. Edhe unë juroj shumë gjithashtu, mirupafshim. Të përqafojmë nga Tirana, mirupafshim. Ne tani do të dëgjojmë Moje Bukur Amore. Moje Bukur Amore është një nga këngët që unë personalisht që mund të them e kam studiuar pak. Këtë e studion që fëmi, liceun artistik është një nga këngët që ti e merë dhe jo vetëm ta këndosh, po duhet ta studiosh, sepse ka një historia ishtë madhe, edhe nga ana muzikore është aqë bukur, aqë komplekse, dhe mua më vjen shumë mirë se e kam përjetuar edhe vetë këtë dhe shara parë që dua të bëj ndonjëherë, t'rregoj dhe gjëra të mia.
momentin kur ti prezanton një material shqiptar jashtë, mm-hmm. e kam bërë dhe unë kam duar shumë pjesë shqiptare atje, se të vjen e si një ndjesie brëndshme, që të lidhesh dhe njerë me rënjët, është një nga ndjesit më të bukura, momentin që publiku të regot interesuar nda, nda i tinguive që ti normalisht, e rritur dhe i nje. Normalisht, sepse ti ke një loj stepje nda i reagimit. Jo, nuk, unë, këtë stepje nuk e ka as një artist. Jemi thjesht të stepur për të alshuar të ka i publiku i ri. Për atë jo, dhe pse ne dim shumë mirë që ato do e pëlqejnë shumë. Tani do gjë më e bukur more dhe do jetë një nga kënaqësitë mia më të mëdha. Gjë materialin dhe rikthehemi pas pak.